Rasti pazakon që i ka habitur shkencëtarët në Kanada. Ariu polar adopton këllyshin e braktisur. Studiuesit në veriun e Kanadas kanë regjistruar një ngjarje të pazakontë këtë vjesht. Një ari polar nën ka adoptuar një këlysh që nuk ishte i saj biologjik. Ngjarja u vëzhgua pranë qytetit Churchill në Manitoba gjatë migrimit vjetor të arinjve polar. Siç shkruan BBC, shkencëtarët vunë re se arusha 5 vjeçare, e cila në pranver kishte vetëm një këlysh, në vjesht u shfaq me 2. Njëri që ishte i shënuar për studim dhe tjetri pa shenjë. Është e pazakont, tha Alicia McHale, shkencëtare në organizatën Polar Bears International në një video. Nuk e dim pse ndodh, por e dim që nuk ndodh shpesh fare. Ky është vetëm rasti 13 i adoptimit të dokumentuar në gati 5 dekada studimesh mbi 4600 arinj polar në rajon. Shkencëtarët nuk e dinë ende çfarë ka ndodhur me nënën biologjike të këlyshit të ri, por po hetojnë atë përmes analizave gjenetike. Ekspertët thonë se ky veprim rrit shanset e mbijetesës së këlyshve, të cilët në natyrë kanë vetëm 50% gjasa të arin moshën e rritur. Arinjt ka nevojë për çdo ndihmë që mund të marrin këto ditë për shkak edhe të ndryshimeve klimatike, tha Evan Richardson, shkencëtar i arinjve polar në Kanada. Nëse femrat kanë mundësinë të marrin një këlysh tjetër dhe të arrisin me sukses, kjo është një gjë e mirë për arinjt. Familja pritet të shkojë drejt akullit të detit ku këlyshët do të mësojnë nga nëna e tyre si të gjuajnë fokat dhe të mbjetojnë vetë. Është thjesht bukur të dish që arinjt kujdesen për njëri tjetrin, shtoi Richardson.